Mërgjimtari Bajram Hoti ka keq përdorur mundësinë që i është dhënë atij dhe të gjithë bashkëdhetarëve të diasporës për të vizituar ambientet e kuvendit Kosovës. Në fakt, mërgjimtari Bajram Hoti ishte duke dhënë një intervistë për kallëzo.com për të treguar për shtypjet e tij rreth vizitës në kuvend. Edhe çka do të thonë kjo, ne ka një politizim total i kësaj çështje. Ë? Çka mendoni ju për këtë punë? Unë si bashkëdhetar e marr të drejtën e shkatrimit se foto. Edhe katri veselit i bën fala. Ti thosh kjo nuk bën kështu. Nuk bën kështu. Nuk e përfaqëson popullin. Ti e atë nga shari këtu po kanë. Me njëherë ka reaguar sigurimi kuvendit, i cili ja ka pamundësuar mërgjimtarit të dalë nga ambientet e kuvendit, deri në momentin kur erdhi policia dhe e prangosi. Hoti është arrestuar për shkak se ka përdhosur fotografinë e presidentit të ndjerë të Kosovës, Ibrahim Rugova. Veprimin e mërgjimtarit të ka dënuar ash për kryetari kuvendit, Kadri Veseli. Për mes një kumtese, krye kuvendari kërkën nga të gjithë vizitorët që gjatë qëndrimit në mjediset e kuvendit të respektojnë normat e sjeles. Veprimin e mërgjimtarit të ka dënuar ash për edhe kryesia Lidhjes Demokratike të Kosovës, e cila kërkën nga organet përkatëse që autorin e këti akti vandal të nxjerrin para drejtësisë. Ndërsa zëdhënësi i policisë, Agron Borovci ka thënë për kallëzo.com se i dyshuari është shoqëruar në stacionin policor dhe është intervistuar për t'u dërguar më pas në procedurë të shpejtë në gjykatën për kundërvajtje.